Më thuaj të lutem kush është shmangësi më i madh? Shoku! Lali? Shoku! Lali! Çfarë bëre me gjithë ato lekë? E, hoqa dorë nga ato. Për... Për mua? Për ty. Ti hoqe dorë nga 47 milion dollarë! Ti nuk e di se çfarë i ke bërë vetes! Ti je shumë i trashë! Sa herë të kam thënë të më dëgjosh mua!